Zoti e falë të bukën e Hasit, Zoti e falë të bukën e Kosovës. Me këtë lutje filloi manifestimi i darkës së lamës në sofrën e bereqetit Hasjan. Është festu, ajo që ka që për masa, tani ma tradicionale përmonoj me shti këtë fest. Darka lamës, si pas studiuzve, është fest e vjetër në kalendarin e ngjarjeve populore, e që mbahet për të falendëruar Zotin e natyrën, për bereqetin e futur në hambar duke gostitur miqe dashamir, si lutje për mbarësi e begati për vitin tjetër. Për herë të parë, Darka Lamës në sofrën e bereqetit Hasjan u organizua si vjet në fshatin Gjonaj, jo vetëm mes familjarve, por me miq, andej e këndej kufirit. Darka Lamës si një rit i vjetër i cili është mbajtur nga gjyshri tuaj, nga të parë tuaj, është traditë permanente cila ka ardhur nga lashtësia. Pra është një traditë, pa dyshim s'mundemi me dokumentu, sepse këto tradita që janë në popull nuk ka dokumente për kaci, por ideja është se këto kanë mbetë ndër breza, brez pas brez, janë bardhë. Dhe të pakten është një tradit para romake, pra është një tradit pagane e vjetër e cila ka ardhur te ne në këtë formë, në forma ndryshme, pastaj përmes edhe riteve tjera ndonjëherë edhe të afërta me rite fetare të ndryshme, kryesisht fesë krishte. Edhe kjo ngjarje këtu që është rivitalizu këtë rast prej shoqërisë kulturore malësori, është një mbledhje gjithë Hasjanëve, gjithë neve tjerëve, ftesë për studiust, studentët tjerë që me ardhë, me studiumi i pasi si rivitalizohen këto rite në shoqërinë tonë. Kur që është mirë që po dëgjoj që jo veç në Has, po dhe në vendet tjera, po bëhen bashkë njerëzit, po festojnë dhe po rivitalizohet një traditë vjetër. Darkën e lamës në sofrën e bereqetit Hasjan e organizoi Shoqëria Kulturore Artistike Malësori, e cila ndër vite promovon traditën Hasjane. Kryetari kësaj shoqërie Haziz Hodaj shprehu kënaqësinë që çdo ditë më shumë po promovohet tradita dhe kultura e pasur e Hasit. Është njëna ndër festat ma tradicionale, ma autoktone, ma hasjane. Dhe ne me të ndrejt gëtër festivalit në 15 vjetë që në fundit kemi majt ekspozita në prodhimit bukës si zeje tradicionale hasjaneve me cilën hasjane kanë mbjetu me dekada, me shekuj. Mirë po, ka lind ideja që në ndërkohë ta shkëpusim, sepse binte nën hije në festivalit Hasi e Hon, dhe ta shkëpusim dhe ta organizojmë si Darkë Lamës. E prezentimi i kulturës dhe traditës hasjane po bëhet në mënyrë jashtëzakonisht të suksesshme edhe përmes shoqërisë kulturore artistike. Barrën e organizimeve kulturore natyrisht e bartë të shoqërisë malësore si organizatore në radhë parë festivalit Hasi e Hon, gjithsa evenimenteve kulturore që organizohen në këtë ton, në mënyrë që të mishrohen edhe ata edhe me organizimin, po edhe me festat tona tradicionale. Nëse do të pyes dikush se si e përshkruan i Hasjan në tri karakteristikat e tij, çfarë do të thoje për ta? Një qytetar i mirë, i disiplinuar i Kosovës, një punëtor i zellshëm, i urt padyshim që flitet për te si në mënyrë superlative. Shtëpia mbahet me miq, than organizatorët, dhe jemi munduar t'i presim ashtu si që do tradita, ndërsa tëftuarit ishin personalitetet nga politika, arti e kultura. Merituin respekt organizatorëve, kurse së komuna nuk ka pasë si mos të përkrah një event tim. Kjo në vetë vetë të regon se sa pasur është kjo zonë, kjo krahin me traditat vjetra, me rite, me doke, por edhe të regon se po kriot një model kulturor i performancës e rivitalizimit tyre traditave. Jemi Has i Shqipërisë, po thuj se kemi të njëta tradita më Hasin e Kosovës, për fatkesin që një ndarje pa drejtë që është bërë mesin tonë, por këtu në kënaqësi që të merresh pjesë, të shish këtë lloj gatimesh në ditën e brumit, në ditën e bereqetit, ju uroj gjithë popullit të Kosovës bereqet të mira, shëndet, paqen. Pasi ka shumë tradita, shumë zakone. I ka mungullë që ky event sepse Darka Lamës është traditë e vjetër, qysh në kohët e ilirëve. E Hasi me çka ka pas tokën e thatë, e ka pas festën më të madhe kur e ka shti bereqetin mrena, më përgatit për dimër, sepse kanë mungesa ujit, natyrisht kjo ka qenë dita më e madhe për Hasjanët kur kanë grumëlluar bereqetin edhe kanë përgatitur për me kalu dimrin.
Normalisht është nderë dhe privilegj, edhe unë jam mysafir këtu, po vim prej një fshati tjetër të Hasit, mirë po me Gjonën gjithmonë kemi bashkëpunime të mira në anën e evenimenteve. Në manifestimin të Arka Lamës në sofrën e bereqetit Hasian u prezentuan gatime tradicionale Hasiane, veqojnë flinë gjatë prej 2 metrave e që u gatua nga duart e grave Hasiane. Edhe për këtë organizim, falenderoj gjithë stafin e shoqërisë kulturore artistike Malësori, veçanti Zekën, Zekos Manollën, i cili ishte ai që na vani të mëshëm përgatitjen e sagjit, se një sagj në kaq për masa ishte e pamundur. Për Darkën e Lamës jemi mundu që t'i qfaqëm gjitha produktet Hasiane. I falenderoj gjithë nana tona, motra tona, me duar të arta, gjithmonë që kanë shërby edhe eruin me fanatizëm shumë të madhë ushqimet tona tradicionale, traditën tonë. Si në ushqime duhet e cekë, si në veshje që po mundu me dhe na si shoqëri, si popull, onë si bie këti fshatit, po mundu me që ti bashkan gjitëm, që t'i ruim me fanatizëm të madhë këto tradita që mos t'i upën, t'i kultivojmë dhe në t'ardhmen. Me fanatizëm hasianët i ruajnë vlerat e trashëgëmisë kulturore. Brez pas brezi janë trashëguar kënga, vallet, lojrat dhe veshja e gruas së Hasit. Pyese, si do ta përshkruaje një grua hasiane në 3 pika, çfarë do t'i thoje? Do t'i thosha e fortë, punëtore, bujare dhe sinqertë. Është menduar që kjo tregë është fanatike dhe më pak është e inkuadruar në jetën shoqërore, sociale, gruaja hasiane? Mendimet kanë qenë, po unë duhet të ceke se hasiant janë zemër bojarë, nuk janë fanatizëm, se gjithë jetën rinin edhe jetën e kanë që dollin në përgërbet. Treva Hasit ka shumë prodhime vendore edhe prodhime që e konsumojnë edhe sot e kësaj dite, këto që i përshirni këto, janë gjitha që konsumojnë Has. Kjo dhe të vërtoj këtë tradit, sëpse ka qka me tërgu Hasi, ka qka me dhanë Hasi, edhe në kulturë. Qka e bënd veçan treve në Hasit? Zanatit, zeje që e kanë tradit prej shekuish, furtar, tani ka dhe njerëz shkollum, njerëz të gjitha profileve shkollimit, dhe mon, prej mësusit e deri doktor shkence. Falë hasianeve që e kanë ujtë traditët e vjetra, e kanë ujtë me bashkëpunime e tyre, kam marrit për me bërë ekspozitën e Hasit, për mimësua dhe të rritë në kohën e vjetër, që që janë shku, që kanë punu me vegla pune, me këta në kohën e vjetër kanë peglot. Këtu në gjetur këte? Këta falë hasianeve që e kanë ujtë traditët e vjetra, me bashkëpunime e tyre i këmë jatë dosana, kofja bunarit që kanë marrë ujtë në kohët e vjetra. Kjo është vesha Hasrit e gjyshës time. Hasianët janë furtarë të dalluar dhe ishin ndër të parët që kanë migruar fillimisht brenda kufive. Ndërsa tash, hasianë të suksesshëm takojmë kudo në botë. Misioni tyre është të mbajnë gjallë kulturën dhe traditën e kësaj treve. Tu e marë parasysh se Hasi njëhet si magja e gjithë popullit shqiptar, jo vetëm e rajonit Hasit në rrethin. Pikën e tretë kemi hapë që 3 muaj, do të thonë gjatë sezonës verës në Landovic. Po ashtu kemi edhe 2 pika tjera në Novi Sad. Hasianët e prezentojnë mirë treven e vet? Po besoj që janë të thyë tabu, çdo qytet të Evropës, çdo shtet të Evropës janë të thyë tabu. Kemi furra në Gjermani, por në Kosovë kemi fabrikën. Në Gjermani gatuajmë burek, buk, kifle, normal si këtë furrat. Kemi krosonat të gatshëm për pjekje, ëmbëlsirat si shëshëpore, baklova, ëmbëlsira, mill, kasnikersat. Sa vite janë për që jeni në Gjermani me biznesin tuaj? Rreth 15 vite. Si presin produktet tona jashtë vendit, pra në këtë rast në Gjermani? Mirë, nuk është keq. Presin mirë. Gatuan ti apo jo? Po, unë punoj më shumë në makinën e breket. Edhe është zanati i vështirë? Jo, nuk është. Tashëtutje Darka Lamës në sofrën e bereqetit Hasian do të organizohet çdo vit.